matematika, robotika dhe programimi janë fushat e tyre të pëlqyera. Gjin dhe Lum Rahmani janë dy vëllezër që tani e disa vite kanë përfaqësuar dinjitet shumë Kosovën në gara ndërkombëtare të ndryshme. Gjini, që është vetëm 13 vjeqar, tregon se si lindi tërë kjo dashuri për programimin. Unë prej që kam qenë në klasën e dytë, kam fillu me programim, kam morë pjesë me disa shokë dhe familjarë në një gorë të robotikës, kemi shku deri në finale, edhe kemi fitu disa robota, po ashtu edhe mirëna edhe me programim për shumë me website edhe me gjera tjera, kom shku në për shumë kurse. Mas pori ka lindë edhe prej gore sëpër që kom morë pjesë në robotikë. Pastaj mu ka duke interesant shtu si me morë me kompjutera, me programime, me gjera ndryshme. Kom hullum të edhe vetë edhe në kurset ndryshme. Që 4 vjeç filloi me garat e inteligjencës, e sot sirtari i Lumit është me përplot çmime ndërkombëtare. Në brej kam i prej 4 vjeç, pastaj garën e porë kam bojt kur i kam bërë 6 vjeç në vitin 2021, online e kam fitu atë, kam garën e porë, pastaj edhe dyta ka qenë online edhe atë e kam fitu, dhe rodha zi deri te e pesta. Kështë tani edhe në kuizën në për shkoll kam fituar dy herë. Më ka pëlqy kur këm rritë me vlonë të mëgjinin. Këna lujt Yu-Gi-Oh, një lujt me letra, edhe edin kush ka marrë ma shumë të pikë në konë me plot numra, edhe qështë e këm shumë ma shumë të që dihëne. Tani dy vëllezrit do të prezentojnë Kosovën edhe në garën për shkencë e matematikë që do të mbahet në New York. Përveç kësoj, tash edhe kena me morë pjesë për Amerikë, në Amerikë me garën e matematikës në Science Olympiad edhe shkencës, po ashtu edhe gara tjera të akademisë në Holland, që është me kodementëm bëhet gora, edhe ato ka me morë pjesë. Tani e fundit është në Neo Science Olympiad, ka me shku në Amerikë, online në mojt pjesë e kualifikimit, jam kualifiku në matematikë dhe shkencë, ajo dhe të mojt New York në Amerikë, dhe tjera në Epo Wonderland e më hallo me gord, jam në top 10, në top 10 që dhe dhe të marë pjesë në gusht, dhe nëse fitoj atë dhe të shkoj në Itali. Gara ndërkombëtare nuk janë e vetmja rritur e tyre, ata janë pjesëmarrës edhe në aktivitete vendore. Në vitin 2022 ka morë pjesë në COSICT, që është një event për teknologji ku ne kemi prezantuar qytetin ideal dhe kemi morë shpërblime ndryshme edhe minjuje për i kryetorit përparim Roma. Po ashtu, do të marë pjesë edhe në Holland për kodim edhe për engineering, edhe do të marë pjesë edhe në Amerikë për matematikë edhe science, shkencë. Gara ku dy vëllezrit do të marrin pjesë, parashihet të filloj me 5 qershor, e neve na mbetet që Gjini dhe Lumit t'i urojmë fat dhe sukses.